Bye bye. Sepse Evi i jep gëzim. Duke si ashpër ndonjëherë se thot nga këto gjëra kështu, po i jep gëzim. Mendoj se është trishtueshme do jetë kur Evi të mos jetë më këtu. Çdo themi, gjithë ata kanë frikë të flasin, është një torturë. Kjo është vërtet. Evi edhe mund të teprojë ndonjëherë kuptimin. S'ka kush ta fusin Liz Zezer. Po pse e, amerikanët mund të fuzdon me një amerikanë Lizë. Si do fuz? Është pa mundu. Ti isha unë kisha për këtë kryetar partie, po. Zmarrët nga. Unë fatkeqësisht do e kisha. Pra ti gritën sikur ta kishe ndonë nuk do e votoja. Nuk do jo. Nuk do e votoja, po dua të them kot që mua më vjen keq që më është dashur të dal hapur kundër saj, sepse nuk është diçka që e bëj për femrat. Dhe nuk do doja të isha në pozicionin e saj, por kam idenë që ishte të mërsishtë domosdoshme të ekspozojmë. Kjo është problemi më i madh, mentaliteti këtu është mos fol për këtë, mos fol për këtë. Jo, të flasim për gjitha. Absolutisht, duhet dalin të tëra në qeta. Nuk po them që të ketë shpifje kundrejt dikë. Dhe më thënë, ajo është gabim shumë i madh. Nuk kam një problem me shpifjet. Por që i kisha të verifikuara këto dhe personalisht nuk mendoj po që grida. Po çfarë verifikuara me për jetën private, se mi për pjesën politike e kuptoj që mund të kesh. Po jetën private pra. Po mi nuk ka drejtë ajo çfarë, nuk ka drejtë jetoja jetën sa private po, si do. Po sigurisht dorë. Absolutisht, po tani nëse un ku të kesh një fëmijë, ti je e martuar dhe edhe nuk dua të shkoj në detaje për këtë. Elë me kaj sepse seriozisht nuk dua, nuk është mirë. E kam seriozisht, domethënë ç'kisha për të thënë thash, mos i kthehemi. Po ajo si reagoi Greta, tha do të jetë në gjyq? Jo, ajo mban vetën shumë highly, e ke përgjithësisht dhe nuk foli pare, dhe më dhe po mi një ronta, ajo mua ndërko, reputacion e saj ishte, u bë trash. Dhe më dhe, këto janë ato që unë zbesoj, këto ka një tangërdik, prej, unë i them për shumë batutet e Josefinës, që unë nuk një i femi, nuk i, më duke si batutet e 1980-ës, kur Josefina po bëjë roba i qepë, se ke përgjithësht, si ka mund të probleme, jo po nuk e një, si të në fakt, unë e kuptoj shumë mirë, sepse një grua si Evi, për shumull, që ka gjithë jetën në Amerikë, është kaq e lirshme. Mos e pyta, do të bësh Josefinën presidente se të dha përgjigje. Jo, më jo, actually, ajo është më prestigjioze se kjo. është më prestigjioze. Po ti isha unë një nga drejtuesit e PD-s, një nga tre emrat që do të çoja do ishte Josefina, ka qenë. Josefina si president. Ka qenë kryetare e parlamentit. Ju lutem, jemi te Grida. Ta heq gritën nga foto, mbarove. Ja, dhe nuk kam seriozisht që më vjen keq që ka ndodhur episodi, domethënë me gritën, po ishte e pa evitueshme dhe duhet ta bëja. Dhe po i bëjnë nder PD-s dhe njerëzve që të kuptojnë dhe të e kam seriozisht këtë, që duhet të kuptojnë që kur vjen puna tek imoraliteti politikanëve, të fokusohen dhe këtë ta bëjnë vetëm me femrat, por edhe me meshkujt, se ndryshe nuk kemi për të ecur. Ai di që më humbi me siguranc, ka marrë na Marsi, por në Amerikë janë shumë politikanët e kanë kështu është gjë madhe. Zonja Kokalar, do filloni dhe me meshkujt si moral të PD-s. Se nuk kanë pak me sa dinë. Jo, Gazbardi po jo, nuk është ashtu. Gazbardi unë kam problemin që Gazbardi nuk është rahat me veten, flas, pse nuk flet? Çfarë thotë? Po realitetin. Të rrëfet. Kaq, Arjan Çani, të lutem. I love you. Don't get me in trouble. Ma shtem të pisa tjetër. Ti më fletë anglisht, po nuk është e kuptoj shumë. Këta i love you e kuptoj, po ti e kuptoj. E do për anglisht? Në anglisht më mirë, po. Kalem dhe tjetëri. Jo, po i kishim të gazbar. Nuk e kam gazin, me isa mund të kisha, po nuk e kam të risa e grave. Oja. Jo, mund të kisha, po nuk është nga gjithë janë bura dhe kam vetëm risën e grave, në të kuptim. Po? Bëjmë një reklam për Amën. Do, a do të hapun, të ndihmoj të hapun? Faleminderit. Do me thënë, ju mendoni që nuk ka burra të tjerë që kanë probleme me moralin e PD? Ka. Po pse jeni lëshuar vetëm grave? Nuk jam lëshuar grave. Nuk jam lëshuar grave. Dëgjoj.